me arm automatik. Sipas të dhënave, këndë janë betja, ka qenë në shënjestër për të ekzekutuar edhe më herët, pas në kaluar, në kashkëtuar edhe tre atentateve. Kujtoj këtu bëhet fjalë për shtetasin të cilit në muajin korrik të vitit të kaluar, rreth 8 muaj më parë, ju vra kunati dhe ju plagosën dy djemë të ti të nitur pikërisht po në banesën ku ndodhi dhe ngjarja e ditës sot. Në atë kohë, në muajin korrik të vitit kaluar, rreth mesnatës, humbi jetën kunati i tij 29 vjeçar Ramazan Sinos, si dhe u plagosën dy djemë të nitur të Gentian Betjas. Në atë kohë, i cili sipas informacioneve gjatë gjithë kësaj periudhe policia e kishte kërkuar për ta marrë dy jetje lidhur pikërisht me konfliktet e mundshme që quan në ngjarjen e vitit e kaluar, por ai nuk është bërë i mundur që të gjendet nga ana e policisë për të marrë pyetje pikërisht lidhur me atentatin e korrikut të kaluar. Megjithatë, Gentian Betja ka qenë në shënjestër për të ekzekutuar edhe në vitin 2022, ku ai shpëtoi një tjetër atentati në afërsi të një karburanti në zonën e Fushkrujës, ku mbeti i plagosur miku i tij Klodian Stafuka. Gjithashtu dhe në vitin 2016, Gentian Betja si është vendosur tritol në automjetin e tij duke i shpëtuar këtij atentati, por me sa duket 43 vjeçari, i cili në të kaluarën ka shërbyer edhe si ishpunonjës i policisë së Burgjeve, ka qenë në shënjestër për të ekzekutuar dhe pikërisht sipas informacioneve të ditës së sotme, skema pothuajse ka qenë ngjashme me ngjarjen e korrikut të vitit të kaluar, ku atë mbrëmje u gjet edhe pranë tapizës automjeti i djegur i autorëve, por një ngjarje e cila mbeti e pazhvulluar nga ana e policisë shtetit. Në atë kohë, fakt pati shoqërime të disa personave, ndërto edhe të Walter Bamit, një personazh i njohur gjithashtu në zonën e Niklës, i cili u arrestua për armbajtje pa leje dhe si i dyshuar lidhur me ngjarjen, por që më pas të dyshimet të prokurorisë dhe policisë u rrëzuan dhe ky person i shoqëruar në atë kohë dhe i arrestuar rezultoi që kishte përdorur një armë që e dispononte me leje dhe që nuk kishte lidhje me ngjarjen. Në vend ngjarje tashmë kanë vërritur drejtuesit e policisë së kryeqytetit, agjentët e krimeve kundër rrjetës dhe personit dhe po shikohet nëse rreth zonës ku ka ndodhur ngjarja autorët mund të kenë braktisur apo djegur automjetin e tyre. Dhe sipas të dhënave në atë kohë, gjatë vitit të kaluar, në korrik të vitit të kaluar, shënjestër atentatit ka qenë pikërisht Gentian Betja, por që në fakt autorët qëlluan kunatin e tij dhe plagosën dy djemë të viktimës së sotme të mitur, të cilët dhe ato në atë kohë i shpëtuan fatmirësisht breqërive të automatikut. Banesa e Gentian Betjas ndodhet fare pranë rrugës nacionale Kamës Kruj në fshatin Larushk, atje ku tashmë është një vendngjarje dhe po kryen veprimet për katse hetimore. Po, Enit, falenderoj për gjitha informacionet paraprake, sigurisht që do të kemi mundësi të rilidhemi.